që gjakun, që kena maru në dumnic, a i kjo kon komplikum që mua tana shumë ka preka, jo? Një pje my dojnë. Ky doja e kish pas grun pe i shtutarice. Po ja qëtë tash mesen kjo, ati nga djallit atje, që ja kish my të bodhë. E tash mes e halë. Kër nga shku me maru e, ne ka fol gjakun për një satë. Se kish pas, se kish pas për nërë gjinën kërë. Por kur i kna unë gjatë, ne ka fol gjakun, tha kom me fol diçka, tha dhe drunë për dëmirë shu, tha se një pas zatjetën të dojtë, e o drunë që i pesmetoj diçka. Unë i kom thonë, tha shbërën e ke fol këtë fjallë për burë. Ka vjë para marje, se pa ne fol gjakun, njëherë me bosh ka tretën, të në mu maru gjakë. Po gjetëm me dhe atë burat zëtë, fërë që e bunë me dhe atë e quma qikën, e lëshoj dhe shtu i shkatrumë, po na u prekëm shumë aty. Ka pasë shumë venaj në kohë shumë rranë. Fshati Qirez në komunën e Skenderajt njët për traditat dhe kulturat si fshat, por edhe për pleçnarët e shumë të cilët ka. Brahim Recep Ajeti si një 83 vjeçar flet për jetën e tij, e cila si pas ti nuk ka qenë edhe aq e mirë. Brahimit çdo ditë i vi në kujtes vuajtjet të cilat i ka kaluar deri më sot. Brahimi, i cili sot ushtron rolin e një pleçnare, tregon historinë se si e filloi këtë punë. Unë e rrjedh për një familje shumë të vujtë pej. Kena pas edhe shkombe, kena pas edhe mirë, po ma shumë pej u kupuzve kena hjek. Plak mas plak e kena hjek. Pej ditë smretit, e tehtil, sërbisore, në bugojt, në krolit, në titës, e të në zlobadonin, i në kod vujtër. E ne jenë kod vronë avë atëherë, i këna pas dytë vronë sërbisë farë, në ditur këtë dytë sërbisë tre, të vronin këmë ata, që i kanë vro pushtusi. U konë Ramadan Recepi, migja i babës temë, u vronë në Turkija atje, nuk e di, me dhune kanë marë, kanë qurë, nuk e di më punët i veç, e di më që u shdukë, pa gjurëm veç. Edhe të na, u konë edhe kë, Po Ramadoni, ku Ahmet Tahiri, ta i kabilës të hamë, bashkë i shpisë të hamë, ku i ka prej krenë Serbia, e kanë lypë me vrasë, s'kanë mujtë, thënë u dojnë tërki, kush nuk e di më vërë në tina. Në dhunë, ta ty në i nërë dhe i kanë marë edhe dy moshë kujtë të në tanashe, e i kanë qujtë tre, një joni, një këshita, dy të shpisë të në, i kanë marë, i kanë pushkatuën, i në vronë në Macedonijë. Bretek si ushtarat je i kanë quë, thunë ja u kanë grabit dhe pushat e kënë shku kanë liftuë, vërës që avdim kërkut. Kena vujtë gjithë, deri me tash, mu pëndin edhe këtë gjarën e tashit ma vënë, kena hjek bëllë, u konë i kuheshtirë atëherë, shkëllim s'kena pasë, i në konë pashkëllumë, i në morë me bujësi, i në morë me blektori, tjetër s'kena pasë, i dore matë modhe, dhe që me qëtu i në morë atëherë. Unë e për herë të parë, babën e kom pashtë lesnar, edhe katra gjyshin e kom pashtë lesnar, edhe babën e bërë bërë gjyshin, lesnarin kom ata, për baba si manë pënd, a i kanunin e ka ditë shumë mirë dhe ka pleshnu me burat drënisët Kosovës. E unë e tana shqytu bohizmet në nëdë, kanë bo marisan në tënë, unë e gjithë kom bohizmet si i ri, i kom bu pleshtë, që ka po thënë, që shpo punu. E unë e kom marë për i babës tenë. Kena bo marisa, i këna mëru një gjakë në Dumnicë, para 10 vjetë që ashtu ndohë këtë i ka, ato këna mëru e një pidojnë që ka mirë, të nashko këna mëru e. Dhy gjitha gjakë i këna mëru në Galicë, me bujak sa madresë që ishën kom plagu e, edhe dy gjitha gjakë i këna mëru fushkës u asë. I këna bo maresa ta në shkatre, sa ma shumë qëso që po shkatrohen, edhe para lufte i këmë bo dy maresa, një gjakë e një varë, para lufte. E ku morë pjesë të në në gjithë, do bimë që është.